Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Të dashur miq, motra dhe vëllezër të besimit islam në mënyrë të posaçme dhe të gjithë ju së bashku që dashamirësisht e pranuat ftesën time dhe të Lindës për të qenë dëshmitarë të frymës së vëllazërimit që i prin sofrës së iftarit. Mirë se keni ardhur. Sot është një iftar i posaçëm edhe për faktin se nga njëra anë imazhi i këtij iftari është imazhi i xhamisë së bukur të Ballijes në Elbasan, e cila u vlerësua edhe me një çmim ndërkombëtar për arkitekturën dhe në ndërkohë sot në Tiranë ka hapur dyert më në fund pas shumë e shumë vitesh pritje edhe xhamia e madhe e Namazgjasë. Kjo sofër tradicionale për hir të vërtetës më jep gjithmonë një ndjesi gati fëminore gëzimi dhe mund të them se me një farë naiviteti të cilin nuk ia qortoj vetes time e shijoj këtë moment të muajit të madhërishëm të Ramazanit, kur na jepet mundësia të ndjehemi mirë në besimin tek mirësia e njerëzimit, tek triumfi i dashamirësisë dhe tek rrjedha pozitive e jetës. E thënë ndryshe në një ditë të tillë jeta duket më e bukur dhe më e lehtë, ndërsa paudhësitë dhe shëmtitë e kohës duken shumë më të kapërcyeshme dhe madje të papërfillshme. Por në ditë si kjo unë jo muslimani mendoj gjithnjë dhe mirësinë e të jetuarit në një vend ku ritet e besimeve shfaqen në harkun e vitit si pjesë shumë të bukura të të njëjtit gjerdan në petkun e kombit tonë. Dhe kam sjellë këtu me vete sonte vargjet që më së pari në italisht i pat shkruar në 1942-shin një poeteshë e re shqiptare e besimit islam, Jolanda Kodra, e diplomuar për letërsi në Itali dhe që ia kushtonte Shqipnisë. Vargje më pas të përkthyera në shqipen e asaj kohe të viteve 40. Kanga e muezinit dhe kumbonat, që të ramen muzgu mbushun me erë vjollcash, grishin njerëzinë me u përmbledhur në lutje dhe me mendue mbi sa e sa gjana të mshefta. Kryqëzohen n'ajri në nji të vetëm za pajtues, qortues e të mprehtë, që mbi flatra të fesë naltësohet dhe përshpirtnisht lëkundet mbi kryeqytet. Dhe ndërkohë që politika dhe andrallat e tjera të jetës profane si kudo tjetër dhe në vendin tonë anojnë nga tensionimi mes shoshoqit, momentet si ky janë esëlluese për njerëzit dhe me përulësinë e të qenit të barabartë përpara befasisë së vdekjes dhe kudogjendjes së Zotit të jetës, të bëjnë duash që të jetë gjithmonë kështu, mes njëri-tjetrit, fqinjit me fqinjin, shqiptarit me shqiptarin. Ta dini se në çdo plaçkë që do të keni mbledhur e pesta i përket Allahut, të dërguarit të Tij, të afërmve, jetimëve, të vobektëve, udhëtarëve në nevojë. Kjo e pesta është plaçka e luftës së madhe, jo e atyre farsave xhihadiste të luftrave, nga fantazmat e të cilave dridhen edhe disa intelektualë i thënçin, qoftë këtu në mes nesh, qoftë nëpër Europë dhe gjetkë. Tipa nga ata që, siç shkruante 80 e kusur vite më parë një dijetar musliman shqiptar, nuk duan të dallojnë mes fesë dhe atij që e praktikon, gjëra që herë shkojnë dakord, por herë dhe nuk pajtojnë. Sistemi mund të jetë i mirë, por pranuesi i këtij sistemi nganjëherë nuk vepron ashtu siç e këshillon sistemi i pranuar dhe pra është i keq. Gjithashtu nganjëherë ndodh e kundërta. Ndërsa në Europë, pasi Europa është sot e gjithë ditën kryefjala gjithmonë më e rëndësishme e këtij momenti të jetës shqiptare kur dyert e Bashkimit Europian janë hapur si një mundësi e artë për ne që të kapërcejmë pragun e tyre, shpesh dëgjojmë që nuk dinë ç'thonë për fenë e muslimanëve. Ndërkohë që ne në Shqipëri e dimë se për çfarë flasim. E pesta është pengu i shpirtit të pastër që i detyrohemi fuqisë krijuese dhe jetëdhënëse, është flia që i kushtohet asaj fuqie. Tamam në çastin që përtypim kafshatën e parë të iftarit, pas një dite kushtuar njerëzve, kushtuar familjes, komunitetit dhe atdheut. Kuptohet më mirë kjo që po dua të them në fjalët e tefsirit të Kuranit që rrjedhin nga pena e të madhit Haki Sharofi. Lufta e shenjtë që i kushtohet mbrojtjes së atdheut dhe idealit të kombit, që është liria e sovraniteti, nuk vën para asnjë qëllim a interes personal, asnjë ideologji a parti, por vetëm qëllimin e përbashkët të mbarë kombit. Me këtë mënyrë fitohet dhe liria e shenjtë për me ndjek pa pengim rrugën e Zotit, ushtrimin e fesë së naltë. E pesta, shpirtërorja, e vërteta, sakrifica, veprimi i vetëdijshëm në shërbim të bashkësisë dhe të interesave të saj eprore, është pikërisht plaçka që fitohet me mund dhe me djersë nga kjo luftë e shenjtë, në llogoret e së cilës për vëllezërit tanë, për fëmijët tanë, për Shqipërinë tonë, duhet të rreshtohemi pa dallim dhe pa ndërdyshje. Është interesi epror i këtij vendi për të marrë atë që i takon prej qindra vitesh, të drejtën për të banuar nën çatinë e shtëpisë ku ky komb ka themelet, si pjesë e bashkësisë europiane dhe që prej dekadash të tëra njihet me emrin Bashkimi Europian. Megjithëse për pak vite Bashkimi Europian do të ketë rreth 60 milionë muslimanë si shtetas të tijët, megjithëse në Francë, Gjermani e Britani dhe ca më shumë në Zvicër e në ndonjë vend tjetër, popullsia e besimit musliman është disafish më e lartë se numri total i muslimanëve shqiptarë në Ballkan dhe megjithëse për ne, Shqipërinë e vogël, ky i shumicës muslimane nuk duket të jetë problem përveçse për disa idiotë tek-tuk nëpër Europë, unë dua ta ndaj këtu me ju sonte bindjen time se muslimanët e Shqipërisë jo që nuk janë problem, po janë një vlerë e shtuar e qenies sonë një vend i denjë për të qenë anëtarët më të rinj të Bashkimit Europian. Rexhep Qosja më ka pas thënë dikur shprehjen e njërit prej idiotëve që lartpërmenda, që rrinte i shtriqur në kolltukun, në një kolltuk të Parlamentit Europian. Ju na thatë se kush jeni, po për ne do të jeni gjithmonë ata që ne mendojmë se ju jeni. Për hir të vërtetës i kam ndeshur dhe unë ca tipa të tillë në të përpjetën e gjatë të ngritjes së imazhit të Shqipërisë në sytë e botës, por mund t'ju them me bindje se i kam mundur dhe i kam lënë mbrapa, duke ushqyer veten me vjershën e një vargëzuesi plot talent të besimit islam, që nën një pseudonim shkruante në fund të viteve 30 ca vargje me titull Jeni të gabuar. Mos u dëshpëroni vëllezër shqiptarë, as mos u çuditni nga ca misionarë. Ata s'janë njerëz, s'njohin veten, lërini të flasin, lërini të lejnë. Ne jemi shqiptarë me vlera të larta, dimë ç'është jeta, dimë ç'është balta, dimë ç'është vdekja, dimë e shumë dimë, të shurdhër nuk jemi, të verbër nuk rrimë. Dhe Europa sot ka nevojë për sa më shumë qytetarë dhe partnerë luajalë të besimit islam, siç janë muslimanët shqiptarë, por edhe për pesë shtyllat e urtësisë së tij, për t'u mëkëmbur ndërkombëtarisht dhe për të forcuar sigurinë e vet gjeopolitike dhe profilin e saj të zbehur strategjik. Europa ka nevojë sot më shumë për Turqinë dhe aleatët e tjerë të Lindjes Mesme sesa ç'Turqia apo aleatët në fjalë kanë nevojë për Europën e sotme. Për të njëjtat arsye, Bashkimi Europian ka nevojë sot për shtetet ballkanike dhe popujt e tyre pjesërisht muslimanë, por ama rrënjësisht dhe tërësisht europianë, po aq sa ne kemi nevojë për Bashkimin Europian. Popull i vjetër, me përvojë jo të paktë, ne shqiptarët e vëllazërisë fetare, siç na ka pagëzuar Papa Françesku, laicitetin nuk e kemi pritur ta kemi në karta për ta zbatuar si pjesë të kodit tonë gjenetik, falë kjo edhe larmisë fetare shekullore. Se si përkthehet në praktikë laiciteti ynë e ka postformuluar me mjeshtri në 1944 një tjetër dijetar musliman shqiptar, të cilit i është humbur emri, po fatmirësisht nuk i është humbur shkrimi. Megjithëse në të vërtetë shteti ynë asht laik, por laiciteti i tij më duket se nuk don të thotë që ai asht krejt indiferent dhe nuk merr pjesë në formimin e edukatës shpirtërore dhe morale të popullit. Laiciteti ndër ne duhet të ketë një kuptim tjetër, atë që shteti duhet t'i mbrojë të gjitha besimet dhe të sigurojë harmonizimin e elementëve të ndryshëm, por jo të tolerojë shfuqizimin e ndjenjave fetare, pse një gjë e tillë do të sillte konsekuenca të pakënaqshme. E pra vëllazëria fetare si produkt i brendshëm shqiptar, siç një formë e caktuar laiciteti ka qenë produkt i brendshëm francez, nuk mund të shihet si një produkt eksporti as në Europë dhe as gjetkë. Por nga ana tjetër është një fakt objektiv, nëse reflektohet si duhet dhe kjo vëllazëri fetare për të cilën muslimanët shqiptarë kanë dhënë dhe japin aq shumë, duke dhënë për të gjithë dhe një mësim përulësie dhe kombndërtimi të shëndetshëm, atëherë Shqipëria Europës i ofron një model ndryshe në marrëdhëniet me flamurin e bashkësisë së saj dhe mes të gjitha besimeve që ne këtu ushtrojmë, përfshirë kryekreje dhe besimin islam. Që pasqyra shqiptare e vëllazërisë fetare të ketë vokacionin të shërbejë Europës përtej kufijve tanë, kjo është diçka që do të dojë kohë të kapërdihet ndonëse është në interesin e të gjithëve, por që Islami përkundër të qenit fatalizëm, fanatizëm dhe tërheqje përposhtë e një populli europian si yni, është në fakt një nga elementet që e bëjnë dhe më të përligjur europianitetin e popullit tonë, kjo nuk duhet të ketë asnjë dyshim për askënd. Shekuj përpara se sa Perëndimi të përqafonte parimet e barazisë mes racave dhe të përmbyste sisteme të tëra kastash, ishte Islami që në teori dhe në praktikë i mëkoi lindjes përfshirë dhe asaj europiane se i bardhë ose me ngjyrë, i lindur në mbrothësi dhe një sërë familjare apo në vobektësi dhe në anonimat, je përpara Zotit një njeri i barabartë me shokët e tu. Dhe po njësoj shumë përpara se sa të gdhendeshin në mermer fjalët liberté, égalité, fraternité, është profeti Muhamet, paqja qoftë mbi të, që ka gdhendur në zemrën e besimtarit urdhëresën vëllazërohu. Në traditë, shkruan një tjetër dijetar musliman shqiptar i para një shekulli, është për t'u vrejtë se i madhi profet ka përdorë fjalën vllaznohu dhe nuk ka thanë bashkohu. Do me thanë me u vllaznu dhe jo me u bashku. Fjala vllaznim është ma e gjanë se fjala bashkim. Pse ku është vllaznimi bie fjala një shtet me një shtet tjetër ban traktate luftarake për të luftue krahas kundra armikut të përbashkët dhe për ta thuhet se janë bashkue. Porse nuk mund të thuhet se janë vllaznue, pse vjen një ditë që i prishin traktatin dhe i kthejnë armët njëri-tjetrit. E në vllazni të vërtetë kjo gja kurrë nuk mund të ngjajë. Që këta janë urdhnat e fesë sonë të naltë dhe krejt dobiprurëse, që na urdhnojnë me ma të mirat, pse ma e mira e ka brenda edhe të mirën. Nuk do ishte e padobishme që brenda dhe jashtë vendit të paqartët t'u shtroheshin këtyre leximeve të Islamit shqiptar, që thonë shumë për ne, po unë nuk e teproj besoj, po të them se thonë shumë edhe për melhemin që Europa e sotme ka nevojë. Do të kuptonin më mirë, po ashtu pse për ne Bashkimi Europian është më shumë se një grumbull traktatesh. Është më shumë se një monedhë e përbashkët, është më shumë se një trup ligjesh të bashkëndara. Për ne, bashkimi me Europën është vëllazërim, është lidhje në jetesë, është lidhje në paqe, është lidhje në një shtëpi të përbashkët. Europa i thërret shqiptarët e besimit islam ashtu siç i thërret vetë besimi i tyre në ma të mirën, pra në vëllazërim, sepse të mirën, bashkimin, siç thotë dijetari që citova, më e mira e ka të nënkuptuar, sepse të ka pëlqyer në cilësi dhe në epërsi. E në mbyllje të kësaj fjale, lejomni të sjell këtu një thirrje që sot tingëllon jetike për shqiptarët dhe për Europën. Një thirrje nga fjalët e bekuara të një hadithi të Profetit, paqja qoftë mbi të. Mos i tregoni shpinën shoshoqit, mos e prisni lidhjen mes jush, të jeni vllazën o robtë e Zotit. E pranuar qoftë kjo thirrje, i pranuar qoftë agjërimi dhe lutja e të gjithë motrave dhe vëllezërve tanë muslimanë këtu të pranishëm. Faleminderit.